Falem këtu, një hapje, ose ndë një veprim pak ma inventiv, a do të ishte infuzion i kishit? Infuzioni ma i mirë është mi kriju mundësi diasporës aktualisht, okay. Edhe këtyne shpenzimit nacionalist, nërsa mui me qujtë pikisht me këtë term, për shak, sot që duke të qëto, është ideale edhe është e udhës që qeveria e Kosovës, po nuk bëse që ka guzimin e kush prej qeverisë Kosovës me dalë edhe mi thonë qytetarve, mos shkoni në Shqipni, mos shkoni në Malzi, mos shkoni në asë një vend tjetër, asë për vikend, e asë për pushime verore, po shpenzoni paret këto, për shak se ekonomia e Kosovës ka nevoj për shpenzimin e qëtune sa do pak që mund tjenë në mjetë, ka nevoj për ta. Edhe qeveria të baj një plan, cili do qoftaj, që të hapet mundësia për ardhin e diasporës, për shak se diaspora vetëm të dërgu mjetët, dhe dhe nuk në animon kësaj heret. Dhe dhe kësaj heret, 700 milion që i diasporës është i pamjaftushëm më dërgu vetëm si kesh. Dhe dhe nevojitet edhe prezenca e tëne për me shpenzu pare këtu në Kosovë. Pse, për shak se është e vetëm një alternativ aktualisht përveç shpenzimeve që nuk e di që ka para po qeveria, për shak se s'ka tash për tash program, s'po ku në të kalunë në kem po që kryimi mësive për kredit të reja, kryimi investimi ose pagesat për punëtor ose qëra, kanë qenë. Tash për tash nuk ka një plan tjetër përveç asaj që ekonomia varet kryk put për diasporës nëse qeveria nuk merë asë një mos tjetër. Pra ti mundësohet bizneseve vendse do të kompletit zingjiri që të lëviz. Tu fillu prej restoraneve, prej salave, dasmave, prej patun shmërive, shqitjes e patun shmërive, për shakës është në pjesa tjetër me interes për diasporën, që vazhdimisht kur vinë në vend, dhe të diaspora ka synim ose mi kryu, mi asiguru familjes dhe të ardhuna, dhe mi pagu dhe shpenzime, mi bo dasmat, edhe me ble banesa. Dhe të kështu, nëse përdu me thjeshtu, me qëllime që me kuptu qytetartë, qka pse na nevojitën këto mjetet e diasporës. Edhe të i bo krejtë që të veprime, dhe të të nëzit shpenzime zingjirë, që masanej shteti mund me përfitu për taksave të bizneseve, mund me pagu penzionet që veç po dojmë qoftë me rritje që pa rritje, mund me pagu edhe biznesi pagat e punëtorve cilët pastaj janë konsumus edhe të pagave të tyrne. Nëse kësha mujtë mund të lidhë pak me kolegen me cilin pajtona që këto masat afat shkurte pacientës,